Bodia Ahmetit votoi për shpërbërjen e kuvendit dhe zgjedhje parlamentare më 24 prill pa vendim kryesi. Ermira Mehmeti konfirmon, ndërsa analistët thonë se Bodia dëshmoi se është paterice vëmëros. Srice nuk do të ketë zgjedhje pa krijimin e kushteve korrekte, për bojkot ose jo, vendosin ditët në vijim. Edhe Këshilli opozitar do t'i ftojë shqiptarët për bojkotimin e zgjedhjeve të 24 prillit, ndërkohë Alianca për Shqiptarët ka cilësuar të papranueshëm vendimin për mbajtjen e zgjedhjeve. Rekonstruimi i pikpasarit premtohet me vite nga komuna e Çajirit, por deri tani nuk është lëvizur as me gishtin e vogël për rregullimin e këtij tregu. Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se takohemi sërish me lajmet këtu në televizionin Shenja. Bashkimi Demokratik për Integrim ka vendosur të mbështesë shpërbërjen e kuvendit pa mbajtur paraprakisht një mbledhje të kryesisë së partisë. Për qenë më cinik, për Partinë Shqiptare në pushtet, mjaftoi vendimi i marrë nga VMRO të BMN-ja dhe aleatët e saj. Ndërkohë deputeti i APD-s Ermira Mehmeti ka konfirmuar se nuk është konsultuar për këtë çështje. BDI nuk ka pasur asnjë takim të antarëve të kryesisë për të sjellë qëndrim rreth vendimit të shpërbërjes së kuvendit, por ka mjaftuar mbledhja e kryesisë së VMRO të PMN-s që deputetët e partisë Ali Ahmetit të mblidhen për disa minuta në kuvend dhe votojnë ashtu siç ka propozuar partia e Nikola Gruevskit. Nga BDI, gjatë ditës së djeshme nuk kanë dhënë asnjë njoftim zyrtar për mbledhjet e organeve të partisë dhe për marrjen e ndonjë vendimi partiak. Televizioni Shenja pyeti në BDI për të konfirmuar nëse janë takuar ose jo për të marrë vendim para votimit të shpërbërjes së kuvendit, por nuk morëm asnjë përgjigje. Tepër e habitur nga vendimi i këtill, u shpreh edhe deputetja e BDI-s Ermira Mehmeti, e cila shpreh qëndrime publike kundër politikave aktuale të BDI-s. Mehmeti potencoi se si antare e kryesisë së partisë nuk është njoftuar dhe nuk është thirrur në ndonjë mbledhje të organeve. Pavarësisht qëndrimeve të mia, nuk jam e informuar se kryesia e partisë ka diskutuar lidhur me këtë vendim të djeshëm dhe me aktin e votimit. Dhe kjo po ashtu më shqetëson, sepse tregon se ne mund të anashkalojmë organet partijake, mund të mos respektojmë vendimet partijake dhe mund të marrim vendime të kontestueshme, jo kushtetutare dhe jo legjitime përsa i përket proceseve demokratike. Dhe po ashtu nuk është e vërtet se të gjitha partit kanë mbështetur djeshë përbërin e parlamentit, kanë mbështetur vetëm koalicioni qeverisë, VMRO, BDI. Deputetja Ermira Mehmeti thot se shpërbërja e djeshme është bërë jashtë çdo procedure. Sipas Mehmetit, kjo nënkupton se shumica parlamentare në një shtet si Maqedonia me demokraci të rënuar mund të bëjë çfarë të dojë me institucionet, aktet ligjore, kushtetutën e vendit si rezultat i vullnetit personal politik. Veprime të cilat sipas deputetes Mehmeti janë tepër shqetësuese. Më duket vetëm edhe një kështu akrobacion për të mos thënë aventur e diktuar nga VMRO dhe PMN-ja, që ka për qëllim që asaj ti sjell një pozicion më të mirë ndoshta në vigjilje të zgjedhjeve të parakoshme. Por mua më shqetëson tjetër çka, më shqetëson fakti se me aktin e djeshëm dhe votimin e djeshëm, parlamenti në fakt ka suspenduar kushtetutën, dhe mendoj se Maqedonia dje praktikisht ka hyrë në një fazë ku kushtetuta si akti më i lartë juridik i vendit është i suspenduar. Dje, para se të propozoj shpërbërjen e kuvendit, VMRO dhe PMN-e para prakisht mblodhi organet më të larta partijake dhe partnerët e koalicionit dhe më pas doli me qëndrim se zgjedhjet duhet të mbahen më 24 prill. Arsyetimin e ngjashëm të deputetëve të VMRO dhe PMN-es për shpërbërjen e kuvendit e kanë bërë edhe nga grupi parlamentar i BDI-s gjatë fjalimeve nga foltorja e kuvendit. Analistët politik vlerësojnë se duke mbështetur shpërbërjen e kuvendit, BDI dëshmoi edhe njëherë se është thjesht një paterice VMRO dhe PMN-es. Sipas analistëve, kjo sjellje tregon pafuqinë e kësaj partie që të menaxhojë procese që kanë të bëjnë me interesin e qytetarëve shqiptar në Maqedoni. Votimi i BDI-s për datën e zgjedhjeve dhe shpërbërjen e parlamentit edhe njëherë dëshmoi se BDI shërben si një paterice VMRO dhe PMN-es dhe nuk ka fuqinë që të sjellë vendime dhe veprime në mënyrë autonome.
Kështu komentojnë analistët veprimin e BDI-s, e cila dje me njëherë pas vendimit të këshillit ekzekutiv të VMRO të PMN-s për të shkuar në zgjedhje më 24 prill, pa vendim të kryesisë qendrore ka përkrahur këtë vendim. Analisti Xhelal Neziri tha se fakti që BDI qëndron tërkohën pas VMRO të PMN-s tregon një inferioritet dhe një kapje të kësaj partie nga ana e partisë Nikola Gurevski. Tregon për pafuqinë e kësaj partie që të menaxhojë procese që kanë të bëjnë me interesin e qytetarit shqiptar në Maqedoni dhe tregojnë për një involvim apo një bashkëpunim të ngushtë në të gjitha sferat me VMRO dhe PMN, përfshirë këtu edhe sferën e korrupsionit. Andaj, logikisht, nëse do të bjerë VMRO dhe PMN-ja në aspekt të ndjekjes ligjore, pra nëse do të bjerë Nikola Gruevski në një rast të gjyqësori që do të iniciohen nga Prokuroria Speciale, atëherë duhet ta kemi qartë se do të bien edhe personat në BDI që janë të korruptuar. A i shtoj se fakti që vendimi BDI-s për të shkuar në zgjedhje me njëherë pas vendimit të Komitetit Ekzekutiv të VMRO-s, pa konsultimin e organeve më të larta partijake, flet për faktin se në BDI organet partijake janë sa për sy e faqe. Vendimet në atë parti fatkeqësisht meren vetëm nga një grup i ngusht i vogël i njerëzve, të cilët gjatë kohë po e mbajnë të kapur edhe Bashkimin Demokratik për Integrim, parti e cila brenda vetes ka kuadrua dhe ka vlera, mi po që fatkeqësisht janë të marginalizuar dhe nuk konsultohen në asnjë vendim. Ndërkaq, analisti Ibrahim Mehmeti thase që gjatë kohë është konstatuar se politika shqiptare vazhdon të jetë inferiore krahasuar me atë maqedonase. Nëse flasim për politike shqiptare, mendoj se kemi konstatuar shumë herë që ajo është inferiore në krahasim me partnerat Maqedonas dhe nuk arrin të ngritet në nivelin e kërkesave dhe pritjeve të shqiptarve. Në kuptimin e asaj që partia shqiptare në koalicion të mos jetë vetëm sa për sy e faqe dhe për ta përmbush numrin e domosdoshëm të koalicionit qeveritar, por aty duhet të jetë për t'i realizu kërkesat dhe premtimet që e kanë dhënë shqiptarve. Dje pas vendimit të Komitetit Ekzekutiv të VMRO-s që zgjedhet të mbahet më 24 prill, parlamenti me njëherë miratoi dorëheqjen e kryeministrit Nikola Gruevski, si dhe emëroi qeverinë e re me në krye kryeministrin teknik Emil Dimitriev. LSDM-ja ka paralajmëruar se do të bojkotojë zgjedhjet e 24 prillit. Lideri i LSDM-s Zoran Zaev ka përsëritur qëndrimin se nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe demokratike pa pastrimin e plot të listës zgjedhore dhe sigurimin e panshmërisë së mediave. Ai rikujtoi se koha e mbetur deri më 24 prill është e pamjaftueshme për sigurimin e terrenit të barabartë, si nga aspekti juridik ashtu edhe në aspekt praktik. Zaev bëri thirrje publike për bashkim në një platformë të përbashkët për, siç thot, shpëtimin e Maqedonisë. Kryetari i LSDM-s Zoran Zaev përsëriti qëndrimin e Partisë Maqedonase në opozitë se nuk mund të ketë zgjedhje korrekte dhe demokratike pa pastrimin e plot të listës zgjedhore dhe sigurimin e panshmërisë së mediave. Zaev në një deklaratë për mediat të dhënë në Strumicë rikujtoi se koha e mbetur deri më 24 prill është e pamjaftueshme për sigurimin e terrenit të barabartë, si nga aspekti juridik ashtu edhe nga aspekti praktik. Bes rregullacia na mediumit. Pa rregullim mediatik dhe standarde profesionale në sferën mediatike, nuk ka mundësi për organizim të zgjedhjeve korrekte dhe demokratike. Pa listë të pastruar zgjedhore, nuk mund të organizohen zgjedhje të drejta. Megjithatë, Zaev nuk përmendi bojkotin e mundshëm të zgjedhjeve, por tha se organet partijake do të vendosin këtyre ditëve si për pjesëmarrjen në zgjedhje ashtu edhe për pjesëmarrjen e dy ministrave në qeverinë teknike. Organet e LSDM-s dhe të opozitës së bashkuar gjatë ditëve në vijim do të sjellin vendim si për pjesëmarrjen në qeveri, ashtu edhe për hapat tonë të ardhshëm. Lideri i partisë më të madhe opozitare bëri thirrje publike për bashkim në një platformë të përbashkët për si shtot shpëtimin e Maqedonisë. Zaev u drejtua të gjitha partive politike, pavarësisht përkatësisë etnike që e përfaqësojnë, intelektualve, gazetarëve, të gjithë luftarëve për liri dhe demokraci që të përfshihen në platformën e përbashkët për rikthimin e demokracisë. Përfaqësuesit e Këshillit Opozitar kanë deklaruar se do t'i bojkotojnë zgjedhjet e 24 prillit, të cilat u vërtetuan mbrëm vetëm nga shumica parlamentare. Ndërkaq, Lëvizja për Reforma në PDSH ka dalë me qëndrim se vendimi mbrëmshëm për shpërbërjen e kuvendit është i papranueshëm për këtë parti. Ata kërkojnë ndërhyrje urgjente të faktorit ndërkombëtar. Partitë opozitare shqiptare nuk pranojnë zgjedhje të imponuara nga pushteti dhe pa kushte bazë që ato të jenë të lira dhe demokratike.
Këshilli opozitar ku bën pjesë edhe Lëvizja Besa thotë se do t'i bojkotoj zgjedhjet e 24 prillit, të cilat u caktuan brëm vetëm nga shumica parlamentare. Unë mendoj se përfundimisht, jo vetëm ajo që mbeti e pa implementuar nga marveshje e përzhinës, por edhe gjitha aspekte tjera cilat nuk garantojnë se do ketë zgjedhje të lira, fair, demokratike, mendoj se përfundimisht shqiptarët duhet t'i bojkotojnë dhe ne me siguri që do bëjmë thirrje për bojkot të zgjedhjeve, përderisa nuk krijohen kushte të cilat do sigurojnë të paktën kushte elementare të për të mbajtjen e zgjedhjeve demokratike. Pas mbledhjes së mbajtur sonte në Tetov, Lëvizja për reforma në PDSH ka dalë me qëndrim se vendimi i mbrëmshëm për shpërbërje në kuvendit është i papranueshëm për këtë parti. Ata kërkojnë ndërhyrje urgjente të faktorit ndërkombëtar. Vendimi i parlamentit të Maqedonisë për shpërbërje në formën se si u sol është jo demokratik, jo konsensual dhe antikushtetues dhe si i tillë është i papranueshëm. Lëvizja për reforma në PDSH konsideron se interes madhori shqiptarëve është që të pastrohen lista zgjedhore për shkak se legitimiteti i kontestueshëm dhe i falsifikuar, tash dhe në të ardhmen do të sjell parti të nështruara shqiptare dhe kryeministër diktatorial, thuhet në reagimin e partisë së Zjadin Selës. LRPDSH këtë çështje do ta diskutojë edhe me Rilindjen Demokratike Kombëtare në kuadër të Aleancës për Shqiptarët. Partit opozitare shqiptare vlerësojnë po ashtu se qeveria teknike e cila do të duhet t'i organizojë zgjedhjet e 24 prillit është jo legjitime dhe jo ligjore, pasi ajo u votua nga një përbërje parlamentare e cila paraprakisht ishte shpërbërë nga shumica e deputetëve. E kishim parasysh prej bërgjimeve që i dëgjuam vitin e kalum, se tripleti dhe themi qeverisjes, dhe me thonë PDSH-ja, BDI-ja, si krah të kryeministrit Nikola Gruevski, mbrëm e bën një sen që se prit të kërkusha, së faktori ndërkombëtar, ma mermendja vendosën që ta shpërbëjmë parlamentin, para asaj të jep dorëheqje kryeministri dhe mbasi shpërbëhet parlamenti, do me thonë të zgjidhet, ai parlamenti shpërbër ta zgjidh qeverin e re që është nonsens në vete. Mënyra se si u përzgjodh qeveria e re dhe mënyra se si një parlament i cili vendos të shpërbëhet dhe të formon një qeveri të re pas i merë vendim për shpërbërje, tregon as më shumë, as më pak se ajo që e flasim gjithë këto vite, se shteti shkon në drejtim të gabuar dhe se politikat e këti shteti i përngjajnë shteteve diktatoriale, për mos të në shteteve komuniste, apo që në aspektin e tashëm kohor, do them se edhe Korea e Veriu do kishte zili për vendimet marra në këtë formë. Këto zgjedhje janë të papranueshme edhe për partinë Uniteti që drejtohet nga Gëzim Ostreni. Deputeti i kësaj partie, Zulfi Adili, mbrëm ishte deputeti i vetëm i cili votoi kundër shpërbërjes së kuvendit. Eurokomisioneri Johannes Hahn do të vinë Maqedoni ka mesi muaj shkurt duke sjell me vete një plan të zgjeruar për ta bindur opozitën që të marrë pjesë në zgjedhjet e parakoshme. Ndërkohë pas vendimit për mbajtjen e zgjedhjeve, kanë reaguar edhe ambasadat e Gjermanisë dhe Britanisë së Madhe në Shkup, të cilat vlerësojnë se për të pasur zgjedhje të besueshme, duhet që të gjitha partitë të kenë mundësitë e njëjta për të garuar në ato zgjedhje. Kahmesi muajt shkurt pritet që në Maqedoni të vi sërish komisioneri Johannes Hahn me plan të sakt në tre pika se si ta detyroj opozitën të marrë pjesë në zgjedhje. Plani Hahnit parashikon listë pastër zgjedhore me atë që kapacitetet e KSZ-s do të rriten, opozita do të ketë qasje të papengueshme deri tek gjitha mediat, ndërsa LSDM do të ketë mbikëqyrës të saj në Agjencionin për Shërbime Audio dhe Audiovizuele, njofton Nova duke u thirrur nga burime prej Brukseli. Me këto përpjekje, Komisioni Evropian pret që LSDM të vendosë që të marrë pjesë në zgjedhjet. Ndërkohë, në lidhje me datën e mbajtjes së zgjedhjeve kanë reaguar ambasada e Gjermanisë dhe Britanisë së Madhe në Shkup, të cilët për Radio Evropa e Lirë kanë thënë se për të qenë zgjedhjet e besueshme, duhet që të gjithë partitë të kenë mundësitë e njëjta për të garuar në ato zgjedhje. Përparimi i deritanishëm bazohet në marrëveshjen mes katër partive kryesore. Nëse punohet në gjetjen e zgjidhjeve për krizën e vazhduar politike, çështjet tjera po ashtu duhet të zgjidhen me konsensus dhe në mënyrë që do të përfshinte të gjithë partitë në zgjedhjet dhe do të pranonin rezultatin si vullnet i opinionit në Maqedoni. Ndërsa, në reagimin ambasadës Gjermane thuhet se duhet të kryet edhe shumë punë për zgjedhjet e besueshme. Posaçërisht, në lidhje me listën zgjedhore, raportimi balansuar medial dhe çasje të njëjtë deri tek mediat.
Marveshja e Përzhinos edhe më tej është në funksion dhe duhet të zbatohet tërësisht. Për fat të keq, ende ekzistojnë vonesa të konsiderueshme në shumë fusha. Dorëheqja e kryeministrit dhe zgjedhjet janë dy nga pjesët përbërëse të rëndësishme. Këto zgjedhje do duhet të jenë të besueshme dhe gjithëpërfshirëse. Kjo mund të ndodhë vetëm nëse të gjithë partitë janë të bindur në këtë dhe do të kenë mundësitë e njëjta. Ndërkaq, edhe ministri shtetëror për Evropën në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Gjermanisë, Mihail Roth, në një deklaratë për Die Welt ka thënë se në Maqedoni janë pritur reforma për zgjidhjen e krizës politike e më pas të shkohet në zgjedhje. Po ashtu, gazeta gjermane Frankfurter Rundschau i ka kushtuar një artikull të plot të zhvillimeve politike në Maqedoni, duke vendosur theksin në funksionimin e qeverisë së Gruevskit, sipas të cilës për veprime kriminale që ka bërë kjo qeveri, nuk ekziston asnjë shembull tjetër në Evropë. Pas kundërshtimit për disa muaj të kontrollit në teren të listës zgjedhore, BDI-a dje ndryshoi qëndrim duke pranuar metodologjinë e propozuar nga KSZ-ja e cila përfshin edhe kontrollin në teren. BDI-a kundërshtonte këtë metodë me arsyetimin se shumë qytetarë shqiptar në diaspor do të hiqeshin nga lista zgjedhore, duke rezikuar që komuna si Kërçova dhe Struga të mos kryesohen më nga kryetar shqiptar. Por nga partia Ahmetit nuk kanë shpjegim për ndryshimin e papritur të këtij qëndrimi. Bashkimi Demokratik për Integrim dje pranoi metodologjinë e pastrimit të listës zgjedhore si dhe kontrollin e terenit për Këshillin Shtetëror Zgjedhor. Përfaqësuesit e kësaj partie një gjë të tillë më herët e cilsonin në dëm të shqiptarëve pasi sipas tyre do të fshiheshin nga lista e zgjedhësve mërgimtarët shqiptar, do të rrezikonte humbjen e disa komunave të udhëhequra nga ana e shqiptarëve, si dhe do ta zvoglonte numrin e përgjithshëm të votuesve shqiptar. Televizioni Shenja kërkoi një sqarim nga përfaqësuesit e BDI-s për një ndryshim të tillë të qëndrimit, megjithatë asnjëri nga këta përfaqësues nuk pranoi të prononcohet. Një veprim të tillë e bëri edhe Partia Maqedonase VMRO-DPMN, e cila dje njoftoi se është dorëzuar nga të gjitha vërejtja që kishte ndaj Komisionit Shtetëror Zgjedhor në lidhje me metodologjinë e propozuar. Ndërkaq grupet e punës pas këtij vendimi mbrëm realizuan një takim i cili zgjati vetëm gjysmore. Ndërmjetësi Peter Van Houte tha sot për televizionin Shenja se po zhvillohen takime bilaterale për të parë nëse ka hapësirë për të vazhduar takimet e grupit punues. Grupi punues nuk do të takohet sot. Ne aktualisht po mbajmë takime bilaterale që të shohim nëse dhe kur grupi punës do të vazhdojë. Grupet e punës përveç metodologjisë së pastrimit të listës zgjedhore, çështje të pambyllur i kanë edhe reformat në sferën mediatike. Do vazhdojmë tej me zhvillimet të tjera nga vendi. Publicistët vlerësojnë se diskriminimi që po bëhet shtëpive botuese shqiptare ndodh për shkak të paftësisë së zyrtarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim në kuadër të Ministrisë së Kulturës. Ata theksojnë se këta zyrtarë nuk kanë ndikim për të parandaluar oreksin e zyrtarëve të VMRO të PMNE-s për të mbështetur shtëpitë botuese të afërta me politikat e tyre. Edhe publicistët reagojnë ndaj diskriminimit të librit shqip që po e bën Ministria e Kulturës në thuajse çdo konkurs të saj. Saladin Saliu vlerëson se një gjendje e tillë është shkaktuar nga paaftësia e zyrtarëve shqiptar në këtë dikaster për ndikuar në vendimmarrje. Sipas Saliu, gjendja e tillë skajshmërisht diskriminuese do të vazhdojë edhe më tej, në qoftë se nuk reagon Partia Shqiptare në pushtet, si dhe ata që marginalizohen. Për Saliun, diskriminimi nuk është vetëm kundrejt librit shqip, por edhe në shumë sektore të tjera kulturore të shqiptarëve. Për sa i takon përfaqësuesve shqiptarë që janë në administri, numrat shpeshherë janë të parancishëm, janë të domosdoshëm, por janë të parancishëm. Ata mund të kenë dëshirë për të kaluar projekte më tepër kulturore, megjithatë janë pafuqishëm në vendimmarrjen politike. Pa këtë fuqi të vendimmarrjes së gjërat do të shkojnë ashtu siç kanë shkuar deri tani. Publicisti Saliu tregon se edhe personalisht e ka vërejtur këtë diskriminim, pasi që është refuzuar kur ka konkurruar për financimin e librave. Edhe publicisti Resul Shabani thekson faktin se shqiptarët nuk kanë ndonjë strategji, plan ose marrëveshje paraprake me partnerin Maqedonas në koalicionin qeveritar për ndarje proporcionale të mjeteve. Kjo gjë sipas Shabanit lë hapësirë për marginalizim. Diskriminimi gjatë ndarjes së buxhetit të shtetit tani më është bërë plagë gangrenë. Shqiptarët asnjëherë nuk e kemi marrë hisën që ata qoftë si element demografik, qoftë si kontribues të buxhetit, është për të çuditur. Neve na ndihmohet për të botuar një grusht libra, 4-5 shfaqje teatrore, 2-3 ekspozita, një film brenda 5-6 vjetësh, vetëm kaq. Do të vazhdoj derisa të këndelen subjektet që vendosin për ndarjen e buxhetit.
Në konkursin e fundit të Ministrisë së Kulturës, prej gjithsej 403 librave, revistave dhe botimeve elektronike që ka mbështetur kjo ministri, vetëm 71 janë në gjuhën shqipe, që paraqet 17.6%. Ky fakt shkaktoi reagime të shumta tek shtëpitë botuese dhe publicistët shqiptar që madje pohonin se subjekte që asnjëherë nuk kanë vepruar në këtë fushë kanë marrë pëlqimin për financimin e disa librave, për dallim prej tyre që veprojnë më shumë se 20 vite e që nuk kanë marrë pëlqim për asnjë libër. Të dhënat e konkursit të fundit vendosin botimet shqiptare në pozitën më të ulët në 7 vitet e fundit, edhe pse në Ministrinë e Kulturës ekziston kuadër i Partisë Shqiptare në pushtet, përfshi këtu Behixhudin Shehapin që është sekretar shtetror në këtë ministri. Modernizimi i bitpazarit është premtuar një kohë të gjatë nga zyrtarët komunale në Qeir. Në vitin 2014, kryetari i Zetmeqiti deklaronte se ishin vonuar për përfunduar planin detaj urbanistik. Kanë kaluar 2 vjet që kur kreu i Qairit e pranonte se ishin vonuar. E më e keqja është se kaosi vazhdon në bitpazar. Projekti për modernizimin e bitpazarit ka mbetur projekt në letër. Rikonstruimi dhe shëndrimi i bitpazarit në treg modern dhe të mbuluar, ishte premtuar që një zgjedhjet lokale nga kreu aktuali komunës së Qairit Izet Mexhiti, ndërsa fillimin e punimeve kishte paralajmëruar në muajin prill ose maj të vitit 2014. Përfundim janë procedurat për në sjelljen e planit detaj urbanistik, pak është vonuar për shkak se sol plani i ri general urbanistik që në kupton që duhet të sillen planet të reja. Mendoj që nëse përfundojmë me procedurën së shpejti, dikun ka prilli, maj, mund të jetë edhe fillimi i punimeve. Me çka do të thonë kompletohet i gjithë ky projekt kompleks, siç përmendëm ta teatri, bitpazari dhe çarshia. Edhe pse projekti kishte për qëllim largimin e kaosit të përditshëm në këtë pjesë të shkupit, bitpazari sot duket kështu. Asgjë nuk është ndërmarrë përveç ndërtimit të rrugës që shon për në teatrin shqiptar, e që në fakt tani është kthyer në gjendjen e mëparshme. Përse nuk ka filluar realizimi i projektit nuk dihet. Kjo pasi që nga komuna e Qairit nuk japin sqarim. Projekti parashikon mobilizimin e tregut dhe zhvendosjen e shitësve nga rruga në treg, në një hapësirë dykatëshe prej 8000 metra katror, ku mbi tregun ishin parashikuar vende parkimi. Disa herë janë zhvilluar aksione policore për largimin e shitësve nga rruga, në arsyetimin se do të fillojnë punimet, por deri më sot pa hapa konkret. Ministri i Brendshëm i Shqipërisë Semir Tahiri ka mohuar akuzat e medjave të huaja në lidhje me trafikun e armëve nga Shqipëria drejt vendeve të Europës e më gjerë. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker ka paralajmëruar për rrezikun që i ka noset ekzistencës së Bashkimit Evropian. Ecim tej me zhvillimet nga rajoni dhe skena ndërkombëtare. Kosova nuk ka arritur të antarësohet në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit në Hag, pasi që nuk e mbështetën disa vende që llogariten si mike, ku përfshihen Franca, Gjermania, Italia dhe Britania e Madhe. Në Prishtinë kjo interpretohet si betejë e parë e humbur diplomatike e këtij viti nga diplomacia kosovare, shkruan sot koaditore. Ky hap vjen vetëm 2 muaj pas dështimit për t'u bashkuar UNESCO-s, pasi vendi nuk arriti të sigurojë mbështetjen e të gjitha vendeve që kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Aplikimi për antarësimin e Kosovës në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit u bë gjatë ceremonisë të organizuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Holandës, në cilën mori pjesë edhe zëvendës kryeministrit dhe ministri i jashtëm i Kosovës Hashim Thaçi. Gjatë analizës vjetore të policisë të Tiranës, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka mohuar akuzat e medjave të huaja në lidhje me trafikun e armëve nga Shqipëria drejt vendeve të Europës e më gjerë. Sipas tij, shkrimet e bërë disa ditë më parë nuk janë të vërteta. Tahiri ka folur edhe për plagosjen e gjyqtarit Artan Gjermeni, duke thënë që institucionet përkatëse duhet të ndërmarrin veprimet e duhura. Një ditë më parë, publikimet e reportazheve nga mediat e huaja, sipas të cilave ISIS blen armë në Shqipëri dhe financohet nga kanabisi, kryepolici Hakit Çako interpretoi si film artistik me regji. Nuk kam ndonjë koment për film artistik. Më duken realisht film artistik dhe jeni koshient ashtu si gjithë shqiptarët, u përgjigj ai. Sipas Çakos, këto janë filmime të realizuara në përredaksi dhe nuk përkojnë me realitetin shqiptar.
Një zjarr ka shpërthyer në katin e lartë të hotelit Ritz me 5 yje në Paris, si raportojnë mediat. Për fat të mirë nuk ka viktima dhe të gjitha përpjekjet janë duke u bërë për të parandaluar përhapjen e zjarrit. Hoteli i cili është bërë i famshëm pasi princesha Diana kishte kaluar natën e saj të fundit, për fat të mirë ishte i mbyllur aktualisht për shkak të renovimit. Alarmi ishte ngritur në orën 6 sipas kohës lokale dhe rreth 60 zjarfikës dhe 15 makina të zjarfikjes ishin dërguar në vendin e ngjarjes. Policia kishte bërë të ditur që gjithashtu për zjarin dhe kishte këshilluar banorët që t'i shmangin këto pjesë. Princesha Diana kishte qëndruar në hotel kur ajo u vra në një aksident me makinë në vitin 1997. Ajo ishte aty me Dodi Al-Fayed, djalin e pronarit të hotelit, miliarderin egjiptian dhe pronari Harrods Mohammed Al-Fayed. Ai ishte gjithashtu hoteli i pëlqyer edhe nga Charlie Chaplin, Coco Chanel dhe Ernest Hemingway. Hoteli pritej të rihapej në fund të këtij viti, pas 3 vitesh i mbyllur shkak i renovimeve. Ministri i Gjermani i Transporteve Alexander Dobrindt i ka bërë thirrje kancelarës Angela Merkel që të bëhet gati të mbyllë kufijtë e Gjermanisë. Ai ka deklaruar se u duhet të ndaluar hyrja e migrantëve, duke nënvizuar se Berlini duhet të veprojë edhe i vetëm nëse nuk do të arrijet të gjendet një zgjidhje në nivel evropian. Në një intervistë për të përditshme në Moncher Merkur, Dobrindt, eksponent i CSU-s bavareze, ka deklaruar se vendi nuk mund t'i tregojë botës një fytyrë shumë miqësore. Ai është referuar kështu shprehjes përdorur nga Merkel në shtator, ku emigrantët filluan të mbërrinin në vend. Dhe nëse numri të ardhurave nuk do të zbresë së shpejti, atëherë Gjermania duhet të veprojë vetme. Unë mendoj se duhet të përgatitemi në rast se nuk do të jemi në gjendje të shmangim mbylljen e kufive, ka thënë Dobrindt. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker ka paralajmëruar për rrezikun që i kanoset ekzistencës së Bashkimit Evropian. Sot është në rrezik Schengeni, nesër njerëzit do të pyesin pse kemi një monedhë të përbashkët. Bashkimi Evropian është i kërcënuar në themelet e tij dhe ndoshta nuk po e kuptojmë, ka thënë Juncker. Këtë deklarata e ka bërë në një seancë plenare në Strasburg, në fokus të së cilës është problemi i emigracionit, pak ditë më parë në konferencën e parë për shtyp për vitin 2016. Juncker paralajmëroi ditë të vështira për kontinentin e vjetër. Nuk kemi shumë iluzione për 2016, pasi gjithçka do të jetë edhe më e vështirë, u shpreh udhëheqësi i vjetër Luksemburgut. Ai tha se zhvillimi ekonomik dhe punësimi mbeten prioritet kyç për ekzekutivin evropian, ndërsa shpjegoi dhe lidhjen e brisht të tyre me funksionimin e Schengenit. Të paktën 11 persona, pjesë më e madhe agjent sigurie, mbeten të vrarë në një atentat kamikaz në një postblok në Peshawar në Everilindjet e Pakistanit. Atentati ndodhi pranë tregut të Karkanos, ku ndodhi një patrulle forcave para ushtarake. 20 agjentë të tjerë mbeten plagosur, njëri prej cilëve në gjendje kritike për jetën. Sipas informacioneve të para, terroristi kamikaz u thonte me një motocikletë dhe hodhi veten në erë sapo arriti në postblokun që ndodhej në periferi të qytetit. Mes viktimave janë edhe një fëmijë dhe një gazetar. Autoritetet pakistaneze konfirmuan viktimat, ndërsa pamjet filmike treguan ato mjetet e dëmtuara dhe në flak. Në spitalin ku janë transportuar të plagosur është shpallur gjendje e jashtëzakonshme. Agjentët e vrarë i përkisnin milicisë proqeveritare që vepron në zonat periferike duke luajtur rolin e policisë. Kombet e Bashkuara kanë thënë se dhuna ndaj civilëve në Irak mbetet ronditëse. Sipas OKB-s, së paku 18.800 civilë janë vrarë në periudhën 1 janar 2014 31 tetor 2015. Sipas raportit të publikuar sot, rreth 3.2 milion njerëz po ashtu janë detyruar të zhvendosen brenda vendit gjatë periudhës së njëjtë kohore. OKB akuzon grupin militant ISIS, i cili kontrollon pjesë të mëdha të Irakut, për dhunën sistematike e cila mund të llogaritet si krim kundër njerëzimit apo gjenocid i mundshëm. OKB-ja ka regjistruar dhe abuzime nga trupat qeveritare, milicit dhe forcat kurde. Dhe të ndruar shikues, këtu edhe kemi përfunduar me edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Shenja. Ne mbetet ju falenderojmë për momentin, ndërsa për më shumë informacione mund të klikoni në faqen tonë të internetit shenja.tv. Nga unë natën e mirë.